Një aksident tragjik rrugor i ndodhur në Malaga të Spanjës i ka marrë jetën e Velinës Selim Musajt, një 30 vjeçare shqiptare e lindur në Ciserano të Italisë. Gruaja e re, e cila ishte zhvendosur në Malaga rreth një vit më parë, u përplas për vdekje nga një automjet që po drejtohej nga një i ri në gjendje të dehur. Sipas të dhënave fillestare, drejtuesi i mjetit u përpoq të largohej nga vendi i ngjarjes, por u identifikua dhe më pas u konfirmua se kishte rezultuar pozitiv në testin e alkoolit. Përplasja ishte aq e fortë sa që personeli mjekësor nuk mundi të bënte asgjë për të shpëtuar jetën e saj. Vdekja e Velinës u konstatua në vendin e ngjarjes. Lajmi i dhimbshëm ka tronditur komunitetin e Cisteranos, ku Evelina ishte lindur dhe rritur. Bashkia e qytetit publikoi një mesazh ngushëllimi në rrjetet sociale, duke shprehur solidaritetin me familjen dhe duke e kujtuar të ndjerën si një pjesë të dashur të komunitetit. Evelina ishte parukiere në profesion. Ajo kishte humbur baban pak kohë më parë, ndërsa nëna e saj dhe dy vëllezërit më të vegjël jetojnë tashmë në Morengo. Pas lajmit tragjik, shumë miq dhe qytetarë kanë shprehur dhimbjen e tyre përmes rrjeteve sociale, duke e përkujtuar Evelinën si një vajzë të dashur dhe të respektuar nga të gjithë. Hetimet për ngjarjen vijojnë, ndërsa familja dhe miqtë e saj kërkojnë drejtësi për humbjen e parakohshme të Evelinës Selimusajt.